Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka shpallur Republikën e Re dhe u ka bërë thirrje mbështetësve të bëhen gati për marshimin final, por pa dhënë detaje për më shumë se çfarë kuptonte me marshimin final. Fjalimi i cili ka zgjatur gati një orë që kryetari i Partisë Demokratike ka mbajtur përpara mbështetësve të opozitës, kanë mbushur bulevardin e dëshmorëve të kombit dhe është kthyer me një thirrje të tillë përfundimtare. Republika e Re do të marshojë deri në fitore totale. Zgjedhje të lira, qeveri teknike. Kthehuni në shtëpi dhe bëhuni gati për marshimin final. Kjo nuk është protest, ky nuk është manifestim, ky është referendumi i shqiptarve për Republikën e Re. Republika e vjetër sot shpallet objekt i arkivit të Muzeut Historik Kombëtar. Ne shqiptarët e bashkuar nuk e pranojmë, nuk e njohim e nuk do ta njohim më Republikën e vjetër të krimit dhe drogës. Nuk mund ketë zgjedhje moniste në Shqipëri. Koha e monizmit shkoi një herë për gjithmonë. Ne as nuk do të lejojmë, as nuk do të pranojmë kur rikthimin e monizmit dhe zgjedhjet pa opozitën. Ti harroj Republika vjetër e çdo kush që qëndron pasaj. Zgjedhje të lira, qeveri teknike, Republikë e Re, Republikë e Re, Republikë e Re. Me gëzim dhe paqe në zemrat tuaja, theuni në shtëpit tuaja në Tiranë, në qytetet e fshatra nga keni ardhur. Rëfeni vërtetën tuaj, vendimin tuaj për Republikën e Re dhe bëhuni gati për marshimin final. Jeni gati apo jo?